Hëna e re e 17 shkurtit në ujor, eklipsi që hap një kapitull të ri, në qiellin e shkurtit ndodh një nga momentet më të fuqishme astrologjike të vitit. Hëna e re në shenjën e ujorit, e shoqëruar nga një eklips diellor i veçantë, i quajtur simbolikisht unaza e zjarrit. Ky fenomen nuk shihet vetëm si një ngjarje astronomike spektakolare. Në astrologji ai konsiderohet një pikë kthese, një moment kur energjia duket sikur përshpejton rrjedhën e jetës. Eklipset nuk sjellin ndryshime të vogla. Ato shpesh hapin porta që nuk mund të mbyllen më. Situata që kanë qëndruar pezull për muaj apo edhe vite fillojnë papritur të lëvizin. Vendime që njerëzit i kanë shtyrë. Ndjenja të pathëna dhe marrëdhënie të paqarta kërkojnë tani përgjigje të sinqerta. Energjia e ujorit është ndryshe nga çdo shenjë tjetër. Ajo kërkon liri, autenticitet dhe të vërtetën personale. Nuk toleron lidhje që mbahen vetëm nga zakoni apo frika. Prandaj kjo hënë e re nuk flet për funde dramatike pa arsye, por për çlirime. Për marrëdhënie që transformohen ose rilindin në një nivel më të ndershëm. Pse ky eklips konsiderohet kaq i fuqishëm? Astrologët e lidhin eklipsin me një reset emocional. Kur dielli dhe hëna bashkohen, vetdia dhe ndjenjat sinkronizohen. Kjo krijon momente qartësie të papritura, njerëzit kuptojnë çfarë duan realisht, maskat emocionale bien, marrëdhëniet testohen nga realiteti, jo nga iluzionet. Shpesh gjatë eklipseve ndodhin takime të rëndësishme, ndarje të papritura ose vendime që ndryshojnë drejtimin e jetës. Ajo që ndodh tani mund të ndikojë muajt e ardhshëm, madje edhe gjithë vitin. Gaforja e vërteta del në sipërfaqe. Për gaforen, kjo periudhë prek zonën më të ndjeshme, besimin emocional dhe sigurinë. Ndjenja që janë mbajtur brenda mund të shpërthejnë papritur, mund të ndodhë që të dalin në path tensione financiare mes partnerëve, të kërkohet transparencë totale në marrëdhënie, ose një bisedë dhe sinqert të shërojë diçka që dukej e thyer. Ky është një moment ku gaforja kupton kush qëndron realisht pranë saj. Disa lidhje do të testohen fort, por ato që mbijetojnë mund të bëhen më të thella se kur. Luani, pasqyra e marrëdhënieve, eklipsi ndodh përballë shenjës së luanit, duke e vendosur fokusin tek partneritetet. Është sikur universi vendos një pasqyrë përballë jush, mund të shfaqen hapa serioz si fejesa, bashkëjetesa apo plane afatgjata, rikthimi i diskutimeve për angazhime të mëdha, ose një moment vendimtar ku një lidhje duhet të evoluojë ose të përfundoj. Luani mëson një mësim të rëndësishëm. Dashuria nuk është vetëm admirim, por bashkëpunim dhe ekuilibër. Akrepi, ndryshime në bazën emocionale. Për akrepin, energjia e eklipsit prek familjen dhe ndjenjen e përkatësisë. Mund të lindin situata që kërkojnë vendime të shpejta, ndryshime në shtëpi ose vendbanim, tensione me të afërmit ose nevoja për të vendosur kufi emocional. Edhe pse fillimisht mund të sjellë pasiguri, ky proces ndihmon akrepin të krijojë një stabilitet më të vërtetë, jo të ndërtuar mbi kompromis të heshtur. Mesazhi i fshehtë i këtij eklipsi: kjo hënë e re nuk kërkon perfeksion, kërkon autenticitet. Marrëdhëniet që bazohen në respekt dhe komunikim do të forcohen. Ato që mbahen vetëm nga frika e vetmisë mund të ndryshojnë drejtim. Në fund, energjia e ujorit na kujton diçka thelbësore. Liria emocionale nuk do të thotë të largohesh nga njerëzit, por të qëndrosh aty ku mund të jesh vetvetja.